që do ishe knaq gjithë këto ditë, do kishim bo shumë gjëra të bukura, shumë interesante. E prishe. Ja dhe mi bo vetëm, i bone vetë, bone krypen, E prishe. bone krypen, bone dhe, e ka e. E prishe. Këla mo. Do kishim bo gjëra shumë më të Me bo bukura. gjëra me ty. U prish komplet. Ty me thonë tash ku e ke butonin e bombës me neutron, direkt e shtyp. Me tregu ku e kam butonin e bombës me neutron e shtyp direkt. Pam. Unë? Po. Do mendohesha nja disa herë. Je against, je against humanity. Unë kundra njerëzimit. Bomba me neutron, për qa është? Për çfarë jam unë kundra njerëzimit? Më jep një argument pse mund të jem unë kundra Bomba me njerëzimit. neutron. Po më jep një argument pse mund të jem unë kundra njerëzimit. A thash butonin, tha po e shtyp. Jo, s'thash direkt e po e shtyp. Do mendohem, që që mendohem për të, do të mendoj hiç. Nuk shtypet e. Do mendohem se të shoh se si e ke ti psikologjinë tënde. A mendon se do e bëj vërtet apo jo? Edhe ja ku edhe përgjigjen, që e mendon Po, direkt e ma mendimin më bë- negativ të mundshëm. Se di ça Ti, bëhet në ti e këtë vogël shtëpi do të kështu. kesh kalu temperaturë të lartë. Si? Kur ke qenë e vogël ke kalu temperaturë të lartë. Unë kur kam qenë e vogël temperaturë të lartë, zakonisht fëmijët edhe kalojnë temperatura të larta kur janë të vegjël. Po, nuk e E di e nuk, kam marrë nuk vesh. kalon mirë, bro. Pse? Nuk kalon mirë. Pse s'më pas kalon mirë? Se di të kem pak respekt Bilancet edhe nuk i dinjitet rregull. për veten time, kur dikush përtallet me mua dhe s'kam ndërmend Nuk t'i i pranoj as nuk i ke rregullat. bilancet në rregull, kaq. Aha. E po në rast se kjo gjë nuk Bota- quhet i kem bota- bilancet bota e në gjen rregull, kallepin. që unë kam pak respekt për dinjitetin tim dhe pra që jam unë Wow. dhe do i mënjanoj edhe rregullat, do i thyej edhe rregullat pra gjë, atëherë okay, e pranoj se jam bilanc me veten time dhe as nuk dua të jem bilanc. Në rast se sipas jush Do ta është pranoj gjesh rregullat e bilancën tonë imponume. tash. Se ka bota atje një si ti. Po, Qa me bo? Kështu është bota, kështu është realiteti. do ta gjesh Thjesht një. vetëm e di që akoma Ti sot e duke kësaj dite kërkuar vjen keq princin si u blu, keq po s'ka përdor pëlqen blu, ka situata. pëlqen Ha? ka pëlqen me viza, jo jo princ blu. Se gjen dot princ blu ti. Për çfarë me viza, jo me princ blu? Me, me kështu me ngjyra, me, me shumë ngjyra kështu. E çfarë lidhje Me ka viza. kjo me shumë ngjyra? Po shumë viza, jo me topat me ngjyra, po me viza me ngjyra. Po se kuptoj për çfarë e kisha këtë muhabet. Po ka me qenë ai princi blu që të gjen domethënë nuk ka princ blu për ty. Ne kemi tana ngjyrat. Se di Frederik, vetëm e di që do kishim kalu aq bukur, do ishim bë aq fort partner in crime, ama e bllokove komplet. Me gjestin Ke që e bëre. zbatu urdhrin e Agajt, arsyet i ke shumë të forta. Shuaj, shuaj. Unë kam mbajt respektin për veten time, për dinjitetin Ti, tim. ai, ajo, Si ajo, çdo kush kjo. ka drejt ta mbajë respektin për dinjitetin e vet. Edhe as nuk më intereson fare për sistemin, kur bëhet fjalë për veten time, për fytyrën time. Ti tani ti e din vetë si i mendon gjërat. Kjo pjellë mone. Kjo të jep motori me të ka, me i fut marshin e katër fillim, s'ka marsh pa dy, tre, katër. Unë të katërtin, dobët jam me të katërtin. Tër, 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 tër. Se ti ke Bëj shku tani qika ta direkt te i vlerat dhjeti. për jashtë atje. Rregulloj atë punë që s'i ke pa fare sot. Na? A që të kam lënë, se ke balla sot e. Sinqerisht, e di sa respekt kam, Okej. ama me gjithë se që i boni, që Unë nuk stop kam para drejt gjykoni, raportimit. edhe në përtallë. Bëre noj punë, zotrote. Kur erdhe, bëre noj punë. Hajde, ik tash. Po ku e din ti a bëra punë Bëre atë bëra? punë, qa punë, të caktoj punë Asnjë për të punë. bërë dhe s'bëre asnjë gjë. Po, bëra. Qa bëre? I mblodhe cigaret, i E, pastrove gjithë oborrin. ata, po, i bëra, se Tër, kush i tër, bëri? Tër, tër, Apo tër. Batmani erdhi i bëri. Tër, iki, ikani. E sheh sa mos vlerësu Shko jeni. kap në tjetër se me Frederiku marove sot. Me Frederikun unë i kam muhabetet e mia. Dhe me çdo kënd këtu i kam muhabetet e mia. Nuk më detyron dot mua njeri se me këtë merrem me kë mos Shko la merrem. hesape, shko, tepër hesape, aq keq kanë bërë ty sa prandaj je kështu. Në jetë ty të kanë Unë? frustruar aq shumë aq Po? shumë. Të kanë dëmtuar, të kanë dhunuar aq shumë. Kush sa m- ke si më pas mbetur kanë kjo që dhunuar? je. Si më pas kanë Ata që dhunuar? të kanë dhunuar, se s'ka shanse të jesh kështu ti. Po që të jemi sinqer, çdo njeri Po që të kalon merresh me dhunën. çdo qenie, se do ti, se do ti të jetë shepi Po se këtu për atë gjë jemi. Ty kush e di çfarë të kanë bërë më çu. Që të Ja, jemi unë nuk e sinqer, thash. Kush e di Do ç'kanë të rrit bërë. Që atje, të jemi do kalu sinqert, temperaturë të lartë. çdo njeri, E kalon, e kalon me sistem. që të jemi të sinqer, çdo njeri heq në jetë, edhe di që keni heq edhe ju, edhe ju. Edhe prandaj jemi për ta mirë kuptu njëri tjetrin. Tër tëre. Jo për ta përtall njëri tjetrin. O tër tëre. Edhe rast se më thoni mu çfarë mesazhi jap unë, O e shkret, o Unë e shkret. Shkretin. unë e shkret. Që kur vi edhe me mirësi, Ti je shumë e varfër. Nuk je asnjë gjë brenda vetes. Je bosh. me vërtet zemrën bosh e Je kam. bosh. Zemrën bosh e kam. Je Po. bosh komplet, je kështu puf. Flluskë sapuni. E vërtetë është, zemrën bosh e kam. Je totalisht Shumë bosh e kam zemrën. Mirë fëmijët që i i merr në emision. Unë nuk arrita deri aty, unë thash, ke kalu temperaturë.